kemi? Është hot, është shumë hot. Vendet hot. One for the money. Plazhe hot. A two for the show. Rëra është shumë hot. A three for the winner. Dielli është hot. Come on, let's go. Të gjithë sunat janë shumë hot. It's getting hot here. Edhe unë jam hot. Vetëm s'ka hotspot. Hotspot? Wi-Fi falas pra, po kjo duhet në plazhe. Nuk e pëlqen shumë. Në zhytja sidomos. Këtë verë që mendurja ime radhës, do si ato rekordet që kam lënë vjet. Të në vërtetin jam shumë e lidhë me rjetët sociale, pasi mund të ndaj momentet të ndryshme, me miqtë e mi jashtë, me të afërmit e mi që janë jashtë dhe nuk mund të më shikojnë dot. Sinqerisht, ashtë shumë sa e përdor unë Instastorin dhe live streamin, vetëm Wi-Fi më merë për sifër. Pa Wi-Fi, s'ka qef. Thank you.